Mirëmbrëma të nderuar shikues, do flasim për një ndër arsye pse ikin shqiptarët. Shqiptarët mund të kenë arsye ekonomike, megjithse mendoj që nuk është kryesorja, kanë një problem tjetër, kanë arsimimin e fëmijëve të tyre dhe shëndetësinë. Sot do flasim për një problem i cili është jetik për shumë njerëz, por është edhe për vendin, për të ardhmen e vendit, për arsimin. Kam këtu të ftuar në studio profesorin akademikun zotin Plum Gjufi. Profesor, mirëmbrëma, mirëserdha. Mirëmbrëma. Profesor, do ta fillojmë që nga fillimi. Dikur kishim një arsim të kolauduar në 45 vjet, me të mirat e të këqijat e veta. Unë nuk honefs një dota të punën prodhuese që na ndihnin për të bërë për të korur misër, por ama ana tjetër ishte metodike. Dhe nuk e kuptoj pse një sistem i till i kolauduar, i cili e provoi veten edhe në Perëndim, ata që kishin mbaruar shkollimin këtu, vajtën në Perëndim me dy të provime, filluan punën në zanatin e tyre, pse ky sistem i kolauduar u shkatrua duke filluar ndoshta që nga filloria? E pikërisht që nga filloria, këtu pati një çorientim total, do të thënë, edhe si në shumë fusha tjera, duke u nisur nga fakti që mendoje që do bëje çdo gjë ndryshe, do filloje nga zero. Kjo është teoria e famshme. Fillimi nga zero, që është fillimi çdo tragjedie tonë, është nga kjo, nga bindja që me ne fitojnë shqiptarët, do të thënë, dhe ata që kanë ardhur para vetëm janë për t'u mohuar, për t'u prishur monumentet, varet, për t'u djegur librat, dhe harrohet që historia është një vazhdimësi ku ka ngritje, ngritje është gjithmonë ngritje, po ka dhe zigzake në histori, ka dhe pengesa, dhe kjo ka ndodhur dhe me historinë tonë. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që në radhë parë u politizua arsimi në të gjitha nivelet. Profesor, që nga filloria e po pra, në filloria, unë mbaj mend mësuesat e mia të shkollës fillore, unë kam bërë në Kosovë, shkollën fillore Havasheun, ende sot e kësaj dite, mbas 50 vjetëve, mbas 52 vjetëve, unë mbaj mend mësuesën e klasës tim të parë, që na priti me aq dashuri kur shkuam ata kalamaj gjithë qurra e lot, nuk e di pse qanim kur shkonim ditën e parë të shkollës, por me një dashuri, me një fjalë të ngrohtë. Dhe gjitha këto ishin gra që kishin mbaruar institutin në Nëmbretresh, pastaj kishin marrë shkollime të tjera, por mbaj mend edhe shkollat pedagogjike që ishin shkolla ku ti shikoje ca femra të bukura, ca burra ose meshkuj të edukuar, dhe ku ti ishe në një farë mënyre fat që të shkoje, sepse dhe rrogat ishin të mira, me thëmë të drejtën, një mësues merrte një rrogë të mirë. Sot jemi në këtë gjendje që shkojnë kush smer dot fakultet tjetër. Shiko, me që nise nga përvoja dhe e bëre shumë mirë, të them unë dhe një histori të vogël timen. Unë kam dhënë një provim të historisë së Romës vjetër në jashtë shtetit. Dhe profesori më ka bërë veç tjera, e më bëri një pyetje që lidhej me një copës të historisë së Romës, lufta me sanitët. Dhe dini me qa e më përgjegjur, unë jam përgjegjur me atë që kisha mësuar në klasën e 4 fillore me profesor Bedriun të shkolla Kristoforidi, Konstantin Kristoforidi. Sepse ai mësimin, po ishin dhe tekset të tila, se tekset i bënin këta mësusët, i bënin specialistët të arsimit. Edhe kolaudoheshin, nëse ishin shkollat eksperimentale ku kolaudoi tekstin në fillim. Po patjetër, dhe ishte ndërtuar historia në mënyrë tillë që ti e përthithje, sepse ndërtuar me episode, me ngjarje, me emra, me personazhe. Dhe që më falë që ndërpres dhe për histori, unë duat kujtoj mësusin tim të gjimnazit, Fuat Kastrati, i cili a i edhe manguli, le të themi atë dëshirën për historinë për të lexuar, a i nuk jepte mësim, a i interpretonte. Pa dyshim, shikoj, mësusit, se filluam nga klasa e parë. Po. Ti ke pas mësusen, Havasheun. Ta nderojmë, ndoshta jeton. Nuk jeton, që atëherë ishte në moshë të nderuar. Unë kam pasur Zysh Aleksandrën
mësuse e të gjithë familjes tonë, motrave të mia, unë, gjithë shkallës tonë, kesh pallatet e shalvareve, gjithë pallatit tonë, e kish edukuar gjysmën e Tiranës. Pa jo ishte, a ishte një, nuk ishte thjesht mësuse, a ishte një moralist e shkëlqyer, a ishte nën mbi të gjitha. Ishte nën, më ishte, do më thënë, ne gjenim nënën ke ajo, dhe respektonim si nën. Dhe nuk abuzonde me këtë rol, që ne ja njifnim në krejt spontane, po e shfrytëzonde për të namësuar të mirën, për të namësuar të mirën, për të dhënë të mirën. E, profesor Bedriu, që përmënda, i klasës 4, e kish dorën e rëndë, profesor Bedriu... Edhe e përdorën në njërë dorën. Përdorën e dorën dhe ishte 2 metra, mashallah, profesor Bedriu, buri vite që nga kohë zogut e Ismail Qemali të rrezik, mësues. Mirë pa ishte, edhe ishte në stilin e vetë, ishte edukator i shkëlqyer, mësuesi i shkëlqyer. Që ne i nderojmë me, vërtet me respekt, si që ndodhë, në një kohë që figura e mësuesit së është ma jo, e këtyre që po themi ne, figura e mësuesit, figura e mjekut. Jam bërë figura, do më thënë që... kanë humbur sharmin që kishin atëre mësusi dhe mjeku dhe në fshatin më të humbur ishte i pari vendit. Në krye të tavolinës. Edhe më ignoranti, fshatari më i paditur e mësusin dhe ngrije në këmbë për mësusin e fshatit. Apo jo? Sepse apo ishte për mësusi që ja imponon po ishte mësusi që ishte, po ishte shkolla që kishë bërë mësusi në radhë parë. Mësusi kishte bërë një shkollë ku krijoi, formoi qytetari. Nuk formoi historiani se ti mund ta kishe qefi dhe përfundoi inxhinier ose punëtor, mekanik, s'ka rëndësi kjo. Ajo formonte qytetarin. Kurse kjo është prishur që nga figura që thash e mësuesit në Tiranë për shembull, kjo dyndje masive Tirana është bërë 1 miliona, ndoshta edhe më shumë, nuk e di. Ka ardhur gjithë Shqipëria praktikisht. Mirë për politizimi, pse bëzura politizimin? Sepse doli një parti që i bëri thirrje, hajdeni të gjithë. Mrëmuj, lini fshatrat, hajdeni në bërë qytete, në pa pasur kushtet për t'i pritur, se këtu u bën të papun, edhe ata që prodhonin traktor, të themi, dhe makina, u bën të papun. Ku do gjente pun të themi një që vinte nga një fshat i humbur i jugut, a i veriut, s'ka rëndësi. E, njërës cilët i rekruton të politika, i kishte i thiri për qëllim rekrutimi, po mori burra të themi, po gratë e tyre i bëri mësuse. Mund të ishin mësuse me profesion, mund të ishin, qatë the mund të ishin për edukatore kopshti, për sistemi parashtimor. Kishte dhe i qëllim politik, sepse këta do ishin dhe kontingenti votuz, dhe që po kjo pra është, do nëzirin kalamajt po, në përmitin. Këtu janë parë, jo mësusit e thjesht, po them, po këtu u pan akademikët, si mish për top, do me thënë, që të jetë, të vendosin logore, të rështojnë logore, këj që e qëllimi. Në qovë se ti së rështojsh e ngolor, ne kemi heqën kuris, këta. Që në fillimet e viteve 90, qoftë nuk e rështohesh në lorë, ti më njanoheshe. I qeshe nga puna, më njanoheshe në qoftë se stihnin do të nga puna, dhe pësoje një përqutnim, si të thuash, edhe një në vlefsim të cilin intelektuali e vuan, naturisht, intelektualit e vuan. Dhe u këthyen universitetet, fakultetet, detashmente politike. Jo, vetëm ka, njërzit që erdhën profesorët më falë, do më thëmë se edhe thuhet me dhe, pati një ruralizim të universitetet, të trupit mësimor, pedagogik në universitetet. Jo në të gjitha. Dhe jo, nuk po e them, nuk e absolutizoj kolegë të tjerë, makar që u rështuan në partinë demokratike, djathtas, majtas, s'ka rëndësi kjo, vazhduan me integritet punë e tyre. Por, ata që shquheshin në përmitinje, ata i shifje dhe në krye pasaj të në leadershipin e institucioneve edhe shkencore edhe arsimore. T'u bëj një shembull, më ka rastisur në për panele të jem me ata që javin mësim për marrëdhëniet me jashtë,
në universitetet shqiptare. Un kam pasur fatin të punoj në diplomaci në një pozicion modest, por mbi të gjitha kam pasur fatin që të punoj me njerëz që do të thënë e njihnin vërtet këtë zanat, duke filluar nga Juve. Kam pasur fat të kem miq Petrit Bushatin, Roland Bimon, njerëz që vërtet, do më thënë, keq far mëson. Unë nga Juve jo vetëm dëgjoja, por merrja edhe se ku duhet të përqendrohesha. Sot e kësaj dite kam librin e Ostrogorskit për historinë e Bizantit që e kam marrë nga Juve. Sepse ti pa njohur Bizantin nuk mund të njohësh diplomacinë e rajonit e mëtutje. Ose nga Petrit Bushati se është bërë ndjer, kur ditë një libër i një shkrimtar japonez më rekomandon të shiko lexoj këtë libër se është interesant, nga Bimoja, i cili ka qenë. Pra, kam pasur fatin të punoj me këta njerëz, të mësoj nga këta njerëz, dhe kur kam parë këta profesor që i binin, që të themon të, s'kishin lidhje fare me diplomacinë, me marrëdhëniet ndërkombëtare, janë të palexuar dhe këta po nxjerrin këtë brez tani që po që do jetë brezi i që do punsoj, që do zëvendësoj njerëzit që janë aktualisht le të themi brezin e fundit të arsimit të hajrit. Dhe them ku do vemi? Ku do vemi? Ky është problemi. Ku do vemi? Domethënë e ardhmja mund të merret me mend që tani, duke në shenjat, ka një rënje, do më thëmë, ka një qorientim total, ka një këthim bosht i të arsimit. Shikoni, se zut në gojë universitetet, të ne kanë lullëzuar universitetet private, si që dini. Qëfar degësh kanë këto universitetet tona private, kërësisht? Kanë të dekëzuar laborator. Ekonomi, juridik, shkenca politike, këto janë, që janë prodhuar me këta. Sociologi, që bën edhe në një dhomje, në një hyrje, dy dhomje i guzhin, bën universitet, po e banalizoj, po aty jemi, do me thënë aty jemi. Dhe presidenti këtyre universitete mund të jetë një, që të themun, një shitës me shumicë, ashtu kanë qenë janë. Vile mbaruan dhe emra dhe filluan i quanin kristali, vitrinat. I cili është dhe zevzek dhe nuk e lë rahat për shembull ata profesor që zgjedh që t'i japin, po i bie në qafë, thotë kaloj atë, bëj këtë. Kjo është gjendja. Dhe aktualisht, shiko, në këtë vend, dritan, u krijua një shtresë e madhe. Nuk po them inxhinierësh, po teknikësht mesëm, tjerëzakonshëm, me ato shkollat profesionale që u hapën. Kanë qenë 60% e shkollave të mesëm në Shqipëri, kanë qenë profesionale i dashur. Dhe ne kishim një klasë të tërë, po ungritë gjithave industri, ne kishim teknikë të jashtëzakonshëm, punonjës të elektrikut, elektroautot të, që kanë bërë sukses të madhë jashtë. Ne s'kemi njërës tani që të lidhin dy tela. Kjo bje një shëmbull tjetër. Një inxhinier merë, kur po i vje i flaka kombinatit të autotraktorve, po shqe, merë një tornë dhe e qonë në Pira të Greqisë. Dhe për para dy vjetës, ledzojnë në Facebook që ky kishte e bërë boshtin e një motori a një edhe sa e vështirë është të bedhë, me këtë tornë që kishtë e marrë atë. Me që mëzure uzinën e autotraktorve, të themë dhe një histori me autotraktorët, me gjithë se smarë vesh nga teknologjia e këshu. Asu smarë vesh më bëni për shtypje sa i endhizë me krenarinë në Facebook. Jo, këtë e di nga një shoku im, inxhinier, në fund viteve 70, këtu ka arë një delegacion i Fiatit, dhe ka shkuar pikërisht ke uzinë e autotraktorve. Dhe kishë ngellur pa mëndë nga gjitha jo bina dhe gjitha jo makineri moderne. Shumë moderne, u morën nga Suedia, torno kompjuterike. U morën torno, në filim kineze, pasaj u zvëndësuar një pjesë e tyre dhe ajo ishte, e dini qarë u bë fjalë për të realizuar në të uzin, motorin e unifikuar, një motor Fiat e unifikuar për të gjitha llojet e makinave që ne kishim këtu. Filuan traktativat dhe u prish
u prish, nuk e di historin, nuk u bë, po këtë e di se e kisha shok inxhinieri, që më thoshtë, erdi delegacioni Fiatit për ta realizuar të gjë. Po, uzinat e tjera që kemi pasur në ndërtuar, po them industria kimike, që është, si thuash, më borgjezja, më aristokratia e industrive. Si do më sot, kur ti varesh nga superfosfatet nga Rusia, sa ishtë produsë një ma. Ti kishe uzinë a zotit në firë, që ishte e ndërtuar nga italo-amerikanët. Montedisoni famshëm. Dhe ajo ishte një, thonin, kam dëgjuar një inxhinier italian që i përktheva në një rast, atëherë kjo është një gjojelo, thoshte, kjo është një margaritar, domethënë kjo është ashtu që kur kaloje merri Kushovicën lart e shifje, apo jo, ishte vërtet një gjë dhe prodhonte prodhimi i saj shitej kërkoje jashtë. Ajo bë skrap si shumë të tjera. Pra ne jemi në këtë gjendje tani, ne të kthehemi ke klasa e parë fillore dhe ke arsimi jon para universitar. Tani janë prishur edhe prindrit nga ky realitet i keq i cili frymëzon vetëm ikjen jashtë, ikjen. Dhe fëmijët janë bërë pregatiten për të ikur nga Shqipëria. Edhe familje tani, çfarë është ajo që ti të mësosh anglishtën që ku diun që në klasë parë? Një neps i madh, një edhe qoftë me kurse private. Po frit mësosh Shqipën një herë. So Shqipën. Mirë po është kjo që të mësoj anglishten në mënyrë që të t'i hapim rrugën për të shkuar jashtë. Ky është destinacioni, jo për të punuar në vend. Ky është problemi i madh, domethënë. Dhe problemi del pse ndodh kjo? Sepse politika nuk krijon kushte qetësie normale, zhvillimi jetese. Konfliktet që kanë ndodhur vetëm këto 30 vjet. Do me thënë, ka qënë si, te kemi kaluar gjitha ato luftra, beteja, tensione, gjua e ashpër, jo pedagogike që përdorin dhe profesor universiteti, duke filluar nga Zoti Berisha, që është profesor universiteti e i, gjua që përdorej, që shojnë gjithë shqiptarët, në parlament, e kudo, me ato sharje, do me thënë, të rrugës, po të jo të rrugëve të qytetit, po pudiun. Lumi. Çfarë mund të t'i thot ai një familje normale shqiptare? I thot që merre fëmijën tënd dhe çoje jashtë. Se këtu jam unë. Se këtu nuk bëhet ky vend. Kjo është edukuar në këto vite. Dhe këtë kuadër arsimi ndjek vazhdën e sektorëve të tjerë. Dhe kur ka në një iniciativë, do më falësh, shifet arsimi me segmente të ndara. Po regulojmë, hajde, po regulojmë, po themi gjimnazin, ose ato vitet e liceut fundit, gjimnazin, themi. Mirë, po nuk regulon do të gjimnazin pa reguluar ato që vim për para. A ishë një zingjiri tëri, i cili duhet regulu, deri në fund fare, deri në fund arsimit, që është arsimi universitar, madje edhe në arsimi pas universitar, kualifikimet e ndryshme. Qa ndodhë, Dani? Tani ndodhë që mësuesit që ne themi janë s'ka më mësues, s'ka se ne s'kemi shkolla pedagogike, nuk e di. Për shkak edhe shkolla pedagogike që ka qenë Tiranë, që ka qenë. Kamë dhënë shkollën mesme s'kemi. Kish vazhdimi i shkollës nën mbretëresh dhe kur shkonim neve se në gjutë huaj ne ishim në një obor me atë shkollë, në një na qëllonte të shfrytëzonim klasat e pedagogjikës të nënës mbretëresh, po çfarë gjej aty biblioteka me literaturë të jashtëzakonshme, ne i bënim latinisht me fjalor. Latinisht, shqip, të Filip Fishtës. Po mandolina që kishte çdo nxënëse e pedagogjisë, kishte më bënin dhe mësi mandoline. Ishte, po të them, për mësim në laboratori fizikës, që unë se kisha fizikën, se kisha fare, për qef më yri fizika nga profesor Turdiu, jo a i universitetit vlajti më i vogël, që na jepte neve në shkollë të mesme. Dhe më hyri fizika nga eksperimentit që i bënde panapar në sy fare, si kur mere me vetën e ti dhe një heshti absolutët dhe ne quditeshim me mrekullit e shkencës, që mereshim gjithë ditën me fjallore, me punër atjera. Ku i ke sot këta njërës të përkushtuar, këta herojnë dhe të shatarësimit?
Mungojnë për fat të keq. Profesor, teksti alternativ e kam konceptuar si një shkatrim të arsimit. Edhe mua vjen keq që nuk e kuptova se kam thënë dy fjalë të mira për atë kur doli iniciativa e tekstit alternativ. Isha në kuvend atëherë dhe thash dy fjalë të mira, po u pendova më njëherë se kuptova si do funksiononte. Teksti alternativ në një vend të vogël me probleme të mëdha me veten e tij dhe me fqinjët nuk është i rekomandueshëm. Ka vende të mëdha që nuk kanë tekste alternative. Këtu i shoqëruar dhe me atë ndarjen që solli sistemi i zgjedhor këtu me proporcionalin rajonal. Se të gjitha shkojnë në një hulli këto. Këto shkojnë në kantonizimin e Shqipërisë. Proporcionali, rajonal, krijonë rajone të veçanta, klasa politike rajonale, inteligencë rajonale, mjekësi rajonale, e të tjera rajonale, derisa mund të shkosh edhe në politika rajonale. Në më thënë, në një vënd të vogël si joni, kjo nuk rekomandohet. Kështu dhe teksti alternativ. Cili që thelbi tekstit alternativ? Që do bëshë në disa tekste alternativ, të historisë, për klasën e nëndë. Do bëjë ti, do bëjë a unë, do bënin edhe të tjerë. Mirë po, qëndra e këti procesit të bërjes teksteve shkollor, do ishte Shpia Botuse, do ishte Paraja me fjalë, biznesmeni. A i do zgjithë të mua, ty, do krijonte një grupa i me katër autore, i thot, do vini, thot, ajde, më bëni një tekst, unë do ju paguaj, dhe gjeneroj puna pse, sepse fitonin gjithmonë Shpit Botuse që ishin të lidhura me Ministrin e Arsimit, me Ministrin, konkretisht me pushtetin, dhe ka ndodhë raste skandaloze për të qarë, për dhe për të qeshur, që kanë fituar tekste skandalos, me gabime madornale, dhe më thënë që nuk i mbanë, nuk ka boqet voglë që ti mbajo më thesit i mbajt, dhe më thënë skandalose. Se degeneroj në një çështje parash, deri sa ti fut Shtëpinë Botusin, Shtëpinë Botuse, që ajo e merë përsi për këtë proces, sigurisht ai në qofë se është e majta në pushtet, nuk do marë dritanin që është ideal, do marë mua që është i majtë të zëmë. Ana Sjeltas, akoma më keqë se djatha është më e vendosur në këto qështje të kuptonë vendim marse dhe që lidhen me ngjyrat, blu, apo e kuqe, apo mavi, si që thotë njëri. Dhe kjo është e para, problemi i parë, që është e qartë që do fitoj teksi i pullumit që është i majtë kësaj radhe. Herën tjetër do e fitosht ti. Do e fitoj dritani ku... Mirë, po ndodhi dhe diçka tjetër. Pa ti raste tjera që në një nga këta Botusit, që merte përsi dhe ki shumë mirë me pushtetin e kohës, ju mbush mëndja që ishte edhe i gjutarë për shumën. Gjutarë, se kishë bërë me korespondencë në Gjirokastër, Universitet në Gjirokastër, tani në kohët e demokracisë, e kupton, dhe një tekst që u bë skandal doli edhe në televizione i rast, 10% të tekstit e kishin bërë dy historian të periudës përkatëse, dhe 90% të tekstit e kishte bërë Botuesi vetë, i cili kishte marrë teksi në vitit 1959, i stër ka përcyer dhe kishte vënë TPK ashu, shablon, dhe kishte fituar dhe aje dhe në gjithë shkollat, në gjitha rajonet e Shqipërisë, tekst fitim dhe në Tepelen, kur shkova unë, po këtë në dha, po si kur do e zgjedhë drejtori, se këshu thuve, drejtori, trupa mërësimore e shkollës, vendohet, qa tekstit marim ne të gjusis, apo të historis, do marim të tekst.
Si mund të bëhet kjo? Pra degradoi në formën më qesharake. Në një vend të tillë i cili është i lidhur le një herë është ende para urban në shumë zona të tjera, po është edhe i paformuar, se un kam frikë se jemi ende të paformuar si komb, që tani ti... mos të flasim aq që t'ia lëm përgjegjësinë tani këtyre të zotëve të punës që merren me këtë, ta lëm kombin më vete, mos i biem qaf. Jo, por këta njerëz nuk e lënë të eci. Pa dyshim që nuk e lënë të ecin këtë vend. Nuk e lënë të sa do të dasha mirës, si jesh? Kjo e alter tekstit që theti. Po mirë më, ka një mendim... Një konvirisioni duhet një qëndër... Ka një mendim... Që bënë tekstin e historista, zë mos e tekstin e gjuhës. Sepse ju thash, kam arritur, vajza ime, mësusja e bëri që të ngatron, të fillon të ngatron të qënë me qënë. E, po, ja, kjo është. Kjo është, se është në blefësuar... Ose unë e njofë dialektin e Veriut, unë e njofë dialektin e dhe flasë dialektin e Veriut, gej, kur vjen puna... Do t'i ketuar gjithë ato vjetë. Po pra, i kishin dhënë një tekst që unë nuk dija 2-3 fjalë t'ja shpegoja. Më thoshe, qa se përja kishin dhënë në gegnisht, në... Bëj një tekst i vjetër, nuk e di, ku i shkrimtari dhe nuk harria të gjeja fjallën dhe kur vajta në takim me prind i thash, qa do me thënë kjo fjalli, thash, se nuk të pak të njepin i në fjallor aty shtes, që ta ma unë e njof gegnishën, e flasë gegnishën dhe nuk harria të kuptojnë. Pra ka harritur në të til, ndoshta të ashti edhe në base kanë filluar regulohin gjërat, profesorë, por okay. Mendoj që bomba e tekstit alternativ ka qenë shumë... Shiko, shqecimi është këto vite, me thënë të drejtën, është ngritur nga atë zote punës, nga gjuhëtarët, çështje gjuhës në radhë parë. Nuk është receptuar si duhet nga politika, shqecimi që vjen nga punojësit e terenit, nga mësusit, pra, përderi sa politika zgjedhë ministra arsimit, vajza dhe djemë, që mund të jenë të shkëlqyer dhe janë të shkëlqyer, e kupton, por me arsimin nuk luhet i dashur. Nuk mund të futësh ti një vajzë nga Kosova, unë e kam takuar, vajzë zgjuar, skeçi thua, por që nuk njeh arsimin shqiptar, duhet një është histerik, po duhet një është të paktën që nga, po them që nga rilindja kombëtare. Shkolla, se para të luftoj rilindja, lufta kryesore, gjua shqipe dhe shkolla shqipe. Kjo e që thelbi i luftës së tyre. Andaj e filonit të tjera pëse. Edhe identiteti, andaj identiteti. Filon. Tani, si mundet ti të pa njërë? Po këshu dhe në politikë në jashme, tani. Do thoja fjalet më të mire për atë ministrin Cakaj, apo jo, që ishte bon. I që erdi nga Kosova, e kam një djali ditur, po i s'njifte dosjet, si do njifte ai dosjet e marrëdhënieve tona me Italinë, me Greqinë, me Jugoslavinë, problemet që ne kemi historikisht, preshekush me vende, dhe s'po i zgjidhim akoma sot. Kam idenë që përdoret arsimi dhe shëndetësia përdoren si kështu si vend për të depozituar ndonjë aleancë ose për të nuk do të thosh nga politika. Se u quajt historia e ministrave të paktën. U quajt dështim ajo, dështim si thua, përvoja që u bë me këta dhe kërkoj të ndjes që i zur në gojë këta dy ministrat që u morën nga Kosova. Por dhe ta që erdhe më mbrapa tani, do insistohet në një përzgjedhje të tillë. Po nuk është e ndritur. Vi një specialist arsimit, më nuk po themu të vësh zysh Aleksandrën, se e shkreta edhe ajo nuk jeton, është ndarë nga jeta. Mësuesja ime klasës parë, para 2-3 vjetësh, edhe shqyrë se vdiqe e moshuar jetoj goxha, se kishë bërë vetëm të mira, por ka specialismë në kohën, po them para 90-ës, vetëm Ministrisë Arsimit s'kishe që thoshe që thoshe politi. Jo, mor, ishin specialist arsimit. Ishin gra edhe bura që kishin kushtuar jetën, kishin qenë mësues dhe pasaj në prag të pensionit punonin dhe drejtonin të tjerët. Kështu bëhet. Po. Nuk bëhet të marrësh njerëzit nga... Dhe është katë ndisur shkolla. Thash, pregatit emigrant. Kjo shkolla jon është një shkollë për kandidat për emigrant. Profesor, nuk po ja lëm gjithë fajin arsimit, sepse juve thatë me të drejtë që të shprovon në fillim, në fillore,
të djeçare, gjimnaz, fillon e transmitohet pasaj dhe në universitet. Ne kemi problem edhe me institutet. Dikur kanë qenë një pafundësi institutesh, me sa mbajmë. Hidrologjike, ndërtimit, do më thënë, ishin që ishin... Ma i energjisë bërthamore, ka qenë një institut që ka pasë... E mbajmën Petrit Koja, drejtori fundit. Po, Petrit Skënde ka qenë, ky Koja ka qenë, po. I fizikës bërthamore. Me emri Koja, po jo, Petrit emri. Petrit Skënde ka qenë një tjetër drejtor. Skënder Koja. Skënder Koja. Ka qenë një institut që kishte lidhje të shkëlqyer me agjencinë ndërkombëtare të ndërtimit të shkëlqyer, janë specializuar vjen. Dhe ai nuk ke institut që do bënte bombën bërthamore. Por të paktën në një botë ku atomi ka zënë kaq vend, të paktën ishte në gjendje të maste kishte të... institutin informatikës, institutin e veterinarisë, institutin e agronomisë, kanë biologjisë të gjithë institute që ishin qendra studimore, instituti i Mithrit dhe Orizit që ishte në Shkodër, Ametosja i nderuar. Këto kanë në Tiranë gjithë në Lushnjë kishte një pafundësi, një pafundësi institut. Po ishin shkencëtarë. Nuk janë. Ndërkohë, bëhet fjalë, është kryer Instituti Albanologjisë? Jo, është bërë kote fundit, është tentuar, u tentua dhe u realizua të vije në vënde një dëm i madh që u bë shkencave albanologjike, të cila deri në vitin 2007, ishin në kuadrin e Akademisë Shkencave, Instituti Historisë, Instituti Gjuhësisë, Instituti i Arkeologjisë, Instituti Antropologjisë, që e tani, që e i folklorit dikur, një departament për kulturën i kulturës, trashëgimisë kulturore, të cilat ishin vendosur u shkëputën nga akademia, akademia u la vetëm, si thua, u la vetëm kryesia akademisë dhe një personel aty, u kthye në një akademi honorifike, nga akademi ekzekutive, që drejtonte punën shkencore, në të gjithë vendin, kishte institute në varësi, bënde caktonte prioritetet, nuk i caktonte profesor Alex Buda që ka qenë në krye. Po me një bord të gjërë, me drejtor të institute, me shkencëtar, akademik dhe jo akademik të universitetet dhe përcaktoheshin politikat shkencore, jo politikat kuptim në keq. Të themi më mirë prioritetet shkencore. Ku do qarë boshlëku kemi, për shembull, në historiografinë tonë? Qarë boshlëku kemi në arkeologjinë tonë? Nuk janë bërë sondazhe, themi në zonën e brëndshme të Librazhdit. Do shkojmë aty dhe kështu është punuar. Tani nuk ekziston dhe më kjo, u ndan institutet, u krijua një qendër studime albanologjike, të cilës janë ndruan mas disa vjetësh, ja bën emrin Akademia e Studimeve Albanologjike, ku drejtimi ka qenë përgjithsisht nga njerëz, mund ta them, të jo kompetent për institute të karakterit albanologjik, pra duhet i ishin njërës që të kishin qartë që është albanologjia në radhë parë, do më thënë, disa nga këto institute e ruajtën atë, si thuash, e ruajtën, po themi, përmbajtjen e tyre edhe drejtimin e tyre, në një institut tjetër pasaj u pësoj deformime dhe humbi natyrën, si institut albanologjik, u këtyre në një institut, po themi, institut i historisë, për shëmull, më shumë institut i mardhën e ndërkomtare, se sa i një institut i historisë së shqiptarve. Është tjetër gjë, histori e shqiptare, tjetër histori e mardhën e ndërkomtare, se kjo presupozon që ti të meresh me historin e mardhënive të jashme të Shqipërisë mas krimit shtetit shqiptar, mas vitit 1912, kurse albanologjia, kryesisht merret me periudën pa u krijuar shteti, merret me historinë, me kulturën, si ka mbijetuar me gjuhën në kushtet kur s'ka pas shtet. Domethënë cilat janë enigmat, misteret e kësaj qenie shqiptare që i ka ruajtur këto vlera edhe kur s'ka pas shtet. Ky është qëllimi i albanologjisë. Pra, ka pasur deformime të tilla
Që bën problem, dolën probleme, ka pasur edhe zëra kundër, sigurisht, por shkuaj shpeshherë nga pozicionime politike më shumë se sa shkencore, këto zëra të kundër, më në fund u realizua një kërkesë që ka qenë masive për rikthimin e instituteve në akademi të shkencave, ku institutet do kenë pavarësi, si që kanë pas dhe në kone e parë, ka qenë pavarur institutet në kuptimin e lirisë akademike, nuk i prekte njërë, s'na bënde njëri, unë kam qënë që ka të djeta në institut në historisë. S'na thoshte njëri tani për historinë e Skënderbeut, ju do dini këtu ku ju themi neve, si në mënyrë banale, thuhet edhe në për këto televizionet tani, që këshu bëjë historie. Ju mërë zbëjë këshu historie, se është e vërtet. Se së të linin ata me mjekër që kishim ne sipër, që kishin studiuar në për Vjenër e në Paris, e kupton dhe të thoshin, lej të dokra se nuk janë këshu. Këshu është, tani u ribashkuan, ka një zhvillim, ky është zhvillim pozitiv, ka një interes, ta themi dhe këtë dhe nga qeveria, më të madhë për institucionet shkencore tani, sidomos të të albanologjisë, të cilat mund bëhet shumë, është vërtet një degë dijes, ku ne vërtet mund t'japim kontribut. Që kur t'na thonë për shumë, dhe në Europë, pse doni ty nëse këtë bëjnë pyetje në Europë? Qa jep një Evropës ju që doni t'vini në Europë? Se do i thonë Ukrajinës tani, e kupton, do ja themi dhe ne Ukrajinës. Që lidhë me se, që lidhë ti me, qa jep Evropës ti Ukrajinë? I jap grur, thot e i. Edhe ngrënduar, Evropa ngrënduar për pjetë, po, i jap grur. Edhe kam për ta planuar Ukrajinën. Jo, thjesht nga këto ngjarjet, por i jep vërtet se mban gjithë Evropën me grur. Kështu që, kur të na thonë edhe ju, qa jep një Evropës, pak të në ti themi. Pa ne kemi kulturën tonë, e cila integrohet me kulturat rrethërotullë, tonë kemi edhe gjuhën tonë të veçkretë veçanë, që ja vlenë që të studiot, jo vetëm nga ne, po dhe nga ju, e kupton si që kanë studiuar Gjermanët, Filanët, tjerë. Kështu që kjo është një gjë, studimet albanologjike, që ne në lidhin me botën, në lidhin me Europën, në rrath të parë, në bëjnë qytetarë, në bëjnë njoja i gjuhës Shqipe, historisë, në bëjnë civil. Në bëjnë qytetarë normalë të këti vëndi me histori të madhe, po me fatkejsi të mëdha, do të thosha, ku hyndhe kjo që themi ne, këto të themi rënjet e mëdha të sistemit arsimor, edhe në fushat tjera, edhe të shkencës e të kulturës që ka pësuar, ke kulturë më vjen shumë keq me shkrimtar, që neve i lexonim, i përpinim, Ismail Kadaren pa tjetër, për Ismail Kadaren tani më shumë e përdori në mënyrë utilitare, se sa në mënyrë të nërja, Ismail Kadaren e përpinim dhe rinim net pa gjumë për ta lexuar dhe kalonim romanet e ti se si merje dot, e i kalonim, por kishte dhe të tjerë, ishte dhe tregimtar të erzakonshëm, ishte dhe Kiqo Blushi, ishte dhe Zia Shkodra, ishte dhe Nasi Lera, edhe plot të tjerë shkrimtarë të cilët të sot nuk i gjënë, edhe pse janë gjallë. Një pjesë e tyre nuk i gjënë, sepse edhe nuk i shef as në televizion, nuk i nxjerrin as televizionet, edhe mua mbet qefi që juve i keni dhënë një hapësir, megjithëse në kushtet të tuaja modeste, ta them në raport me, po them me kanale, që majnë kanale të mëdha, po keni kapur ca halka të cilat janë të domosdoshme dhe për të cilat duhet kujdesi veçantë dhe luajnë role dhe sensibilizimin e politikë bërzve, të paktën që ta din që gjërat duhet të ndryshojnë, duhet fillojnë të ndryshojnë nga klasa e parë fillore që thamë, aty ku e filluam. U, profesor, dhe si mendoni juve me disa pika? Sepse arsimi është një bombë që ti e ndjenë pas 20 vjetës. Neve po ndjenë bombën që u nakatos në 97, le themi, edhe më vonë me ministrat që jepnin këto licencat e universiteteve si para kungu. Do më thënë, qeverisja Nano, qeverisja Berisha, më vonë, që pati një bum të madhë të universiteteve,
Juve, ku do thoni që të përqëndroheshi, të fillonte që nga shkollat profesionale? Tani, masi kemi shkatëruar, edhe po i kthejmë asaj ne, gritëm një sistem arsimor që pregatiste inxhinier, mjek të nivelit goxhat mirë, për vëndin ton po e po, po dhe, si që tha dhe juve, edhe jashtë, kanë treguar dhe janë preferuar. Ne kemi pas teknik të mesëm, ajo kategori e 7, që ne në shkollë ishim, por na ishë bërë kategori e 7, edhe neve që mereshim me tjetër gjë, jo, po themi, jo me industrinë, me teknikën, apo me bujqësinë, çështja e kategorisë ishte një çështje e gjithë popullit atëherë. Do të them, shkolla e mesme ishin, në shkollën e mesme i kishte të gjithë të përgatitur, specialist për fusha të ndryshme. Ma kishim edhe shkollë kuzhine, kishim edhe shkollë edhe për kamariere. Morë edhe gjimnazi. Tani ne kemi bërë dhe qëndisje, nëse keni bërë ju, ne kemi bërë, ne më të vjetë. Jo, qëndisje, punë me dru. Na mësoni punë me dru dhe me hekur, pa tjetër me dru, dhe qëndisje ne për të gatuar, po për të gatuar, kuzhinjerë. Ne kemi bërë, ne gatuanim edhe pasaj ani vetë, sigur. Po i kemi bërë të gjitha. Do më dhe shkolla pregatiste, atë që thashu, qytetarin në konturet plota. E kupton, edhe që njef gjun e ti, që njef dhe historinë e ti, njef kulturën, letërsinë e ti, po që njef edhe, do më thënë, ditë li dhe dy fije, kur bënde masë korendi, do më thënë, dinde ta vinde atë siguresën, e bënim neve, e kam haruar unë tani, mirë po zgjidh teknikë, zgjem elektricisë, që ta bëj atë punë, sepse i ikën të gjithë ata, ti kriove industri që u kriua, kjo është plaçkitja më e madhe, baza e ekonomisë më e madhe që është bërë këtij vendi, eksporti trurit. Ishte, po pse ndodhi kjo? Se ti kishe uzinat, ti kishe fabrika, ti kishe spitale, ti kishe shkollat në çdo fshat. Prandaj kishe shkolla pedagogjike, se kishe në çdo fshat. Tani janë shuar këto gjëra. Dhe ata që ishin ikën. Të tjerët çfarë thamë ne? Tani përgatiten për jurist, ekonomist, sociolog. Edhe sociolog dhe për shkencat politike. Të gjitha fusha të dijes të cilat të qojnë te kafeneja. Do me thënë, mund më falë. I kërkojnë dijes gjithë miqve të mi, se miqve dhe i ka mund të gjithë. Besen. Po, e kuptojnë ata që unë nuk e them për absolutisht për të gjithë, po... Po është bërë kjo... Do ju bje vetëm një shifër. Në vidin 89, Universiteti Tiranës kishte 12.000 student në të gjitha degët, inxhinieri, ekonomi, juridika. Po, e drejtë. Sot vetëm juridikët shqiptare, përdojnë, kam 12.000 student. Edhe jaku e ke produkti. Po, pra. Sot po bëjmë spakun... Dhe s'kemi atë drejtori. Po bëjmë spakun, sa përqind ka eliminuar spaku? Po, dikute 60-70%. 70%, do më thënë të ti këta është kotë, janë shkolla që ti ke hapur kotë, në një kotë që thash ti zgjën tani një elektricist që të lidhë dy fije, nuk ke specialist. Me vërtet është. Ke këshu një pragmatist që mësojnë, si që mund të bëja dhe unë, po ti isha të më jepe në i qikë, po unë dhe atë që kam ditur e kam haruar, do më thënë. Do më thënë, duhet filloj që nga shkolla pedagogike, thënë juve, të rihapën shkolla pedagogike. Atër, shkolla pedagogike për arsimin, para universitar. Me sa duke të dhe Rama e ka ndjerë këtë dhe i sa premton që do bëjë rogën 900 euro të mësuzve. Aja, këtu është, këtoja, joshja me roga mua më trëmbë. A shumë? Joshja me roga me trëmbë. Po idealizmi s'mund të kaloj paralel me... Roga duhet të vënë kriteri i meritokracisë në roga. Se kjo është këtë barazitizmi që ka ndodhur mas në djetës në mënyrë qudichme barazitizm. Unë dola në pension me të njëtë rogë që mund të marë mërni në kolegët e mi në të cilët ishin 20 vjetë a 30 vjetë më të rinë se unë, nuk vlente përvoja, nuk vlente arsimi, ti mund të kesh bërë shkollën
universitet tu, universitet jashtë, universitet të treta të katërt jashtë, dhe ti paguesh një lloj me një kolegun tënd i cili ka bërë universitetin, po themi, të po të ersekës, se s'ka në ersek, po po e zë në gojë për të për të thënë. U hap në kukës ta kohë. S'ka rëndësi, po them, edhe të tjerët, nuk mundet kjo. Shifet prodhimtaria, ti je profesor universiteti, dakord, çka ke shkruar, çka ke bërë? Se ke nxjerrë kandidon për të bërë shef departamenti, apo dekan, apo rektor universiteti. Po çka ke bërë ti këtë? Bëhet me dosje kjo. Çfarë ke prodhuar ti si profesor universitetit? Shke gjë më falë atëre. Edhe rrogës do e kesh, do më thëmë, bëj këtë si që kishim neve, po mos je merje gradat dhe mos të botoje, nuk të bënde i kandidat shkencës që u bëm neve. Edhe u bëra unë, mas 8 vjetësh, kandidat shkencës, që fillova punë në Institut Historisë. Me gjithë se vija si nga jashtë. Në qasë. Të falë dhe njëri, do me, ku të linin edhe kolegët, pa. Mësusit tanë, së të linin, do më thënë, këtë kaloj e këshu hajde se duhet të kemi dhe një të ria. Jo, i riu të piqet. Është arsimi është baza e një kombi, në fakt. Standarte për para statusit. Sidomos. Që u përdor kjo formulë në Kosovë për të vonuar dhënien e statusit. Arini standardet. A mirë, standardet. Standardet. Si i kanë ata standardet. Edhe jashtynë atë. Por në këtë rast, këtu jemi, me shkollën nuk, vërtet, duhet kesh standarde. Sidomos kombet e vogla si joni e kanë thelbësor për mbijetesën arsimit. Pasaj dhe kjo diferencimi për vështirësit, do më thënë se duhet të shkoj, në fshati duhet kesh shkollë, mërë, ka fshate që kanë banor, kanë njërës, duhet shkoj, a i të paguhet më shumë. Mësusi aty, ka vështirësit e ka ato. Duhen bërë këto gjëra. Po jo këshu pa ushal, do më thënë, ne do rrisim rogat. Diferencim, jemi në... E mirë, kryeministri t'i pëlqejnë nga njëherë këto zgjidhjet si me spat, por arsimi është një dekë që kërkon zgjidhjet të menduar a mirë. Unë gëzojnë... Shpresoj që kjo të jetë rezultati një punë të menduar gjatë edhe mirë. Unë uroj shumë që ajtë i kthehet të shkollës publike, ku shkon shumica dërmuese e shqiptarve, ajtë më shumë që dhe shkollat dhe universitetet private kanë rezultuar një lën shumë për të dëshiruar. E që lë për të dëshiruar, por, pushtetarët, ministrat, kryeministrat, janë për arsimin publik. Një ministër e arsimit në Francë më duket, në Francë në odhja jo. Dha dorëheqen se qonte vajzën në një shkollë private, mirë po u shpre, u deklarua për shkollën private, dhe i thanë, ti si e për shkollë private, ti e për shkollën e Republikës së Francës, kështu që iku, detyrua të iki. Të neve ka pasur një ministër, i cili i bën pyetje në një televizion, i thanë, ku do e qohet i zoti ministër, një studente e bëri, fëmijën tëndë në shkollë publike, apo në shkollë private? Sigurisht, aty ku është me i shkollë private, ministri arsimit. Me një thënje të tillë, të linqojnë jashtë. Në vëndet demokratike dhe në vëndet të vërtet ku kanë ecur. Që kanë respekt për vetën. Që kanë respekt për vetën dhe nga cilët ne duhet të mësojnë. Që duan të shkojnë dikudi që duan të mësojnë. E vërtet është. Profesor, të falenderoj. Falenderit ju. Falenderit dhe juve që në ndoqët. Në natën e mirë.